Shkoj në Bruxelles, por këtë herë jo për të dialoguar me Serbinë. Presidenti i vendit Hashim Thaçi u thoi atje për të kërkuar liberalizimin e vizave për kosovarët. Këtë kërkesë e bëri tek lideret kryesorë të institucioneve të Bashkimit Evropian. I fundit nga i cili Thaçi kërkoi lejimin e lëvizjes pa viza për qytetarët e Kosovës, ishte presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, nga i cili thotë se mori një përgjigje të qartë. Pa ratifikimin e demarkacionit nuk do të ketë pajtueshmëri nga Bashkimi Evropian për liberalizimin e vizave. Presidenti Thaçi tha se është e padrejtë që kosovarët të mbesin të izoluar për shkak të mos ratifikimit të kësaj marrëveshje. Pra të mbetet viktimë apo izoluar si vend dhe si qytetar për shkak të mos votimit të demarkacionit me malin e zi. Pos me presidentin Juncker, këto çështje Thaçi i diskutoi një ditë më parë në takime të ndara edhe me presidentin e Këshillit Evropian Donald Tusk dhe atë Parlamentit Evropian Antonio Tajani. Këta të dy, sipas njoftimit të presidencës, kanë konfirmuar se ardhmja e Kosovës dhe Ballkanit Perëndimor është në Bashkimin Evropian, edhe përkundër sfidave aktuale të BE-s me refugjatët dhe zgjerimin.